Në hollin e Pallatit të Kongreseve janë zhvilluar këtë të mërkur homazhet për politikanin Arben Tafaj, i cili u nda nga jeta një ditë më parë. Familjar të afërm, politikan dhe qytetar të shumtë nderuan figurën e tij. Pjesë e homazheve ishte edhe lideri i opozitës Sali Berisha, i shoqëruar nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka. Në fjalën e tij para gazetarëve, Berisha deklaroi se kryeqyteti humbi një njeri me vlera, politikan të shkëlqyer dhe prind shembullor. Qytetar shembullor i Tiranës. Një prind bashkëshort shembullor. Një qeveritar vendor i ndershëm, i aftë, kompetent, një përfaqësues dinjitos i qytetarisë Tiranës. I kushtoj jetën e vetë, veprimtarinë e tij, mbrojtjes së vlerave të kësaj qytetarie dhe ishte pa diskutim një nga përfaqësuesit më dinjitos të saj. Shpreh me këtë rast mbushëllimet e mia edhe një herë familjes të nderuar Tafaj, shpreh mbushëllime për të gjithë qytetarët e Tiranës që kanë humbur një përfaqësues të shquar, për të gjithë miqtë të afërmit e tij. Arben Tafaj ishte politikan, antar i Këshillit Bashkiak të Tiranës, kryetar i Shoqatës Tirana dhe një figurë nderuar e komunitetit Tiranas që ka ruajtur dhe promovuar vlerat e kryeqytetit. Ai u nda nga jeta të martën e 3 dhjetorit në moshën 63 vjeçare, pasi u rrëzua aksidentalisht nga një lartësi prej 10 metrash pranë banesës së tij pas mesnatës dhe ndroi jetë në spital. Ai u paraqit në urgjencën e spitalit të traumës Pandjenja dhe për shkak të plagëve të rënda nuk ia doli të mbijetonte. Pas përfundimit të homazheve, Tafaj u dërgua për në banesën e fundit, duke lënë pas dhimbje e trishtim për familjarët, të afërmit dhe të gjithë ata që e njihnin.